Po, ishte unë e pash ndeshjen, ishte një ndeshje luftuar, ishte një ndeshje bukur për ta parë për sy. Më merr keq domethënë që Lewandowski humbi atë penalti, pasi dihen vlerat e tij, dihet çka ka bërë për shembull në kampionatin gjerman me Bayernin, çka po bëhet tani në vazhdimsi me Barcelonën. Është e çuditshme domethënë që akoma një lojtar si Lewandowski nuk po gjen rrjetën në kampionatin botëror. Mendoj që ka akoma ndeshje që ai mund të shënojë, pasi që normale që i mungojnë golet në kampionatin botëror, golet e Lewandowski. Ndërkohë me Polonisë. Skërdisi është një ndeshje mes Polonisë dhe Meksikës, një pjesë e madhe kanaluar nga Meksika. Po, Meksika ka 4 ditë në botërore dhe dihet që Meksika është një ekip, që luan me grind, luan me shpirt, luan, domethënë sepse ka treguar vetëm në edhe në botërorin e kaluar, edhe domethënë në disa botërore rreth, e ka treguar që bën një lloj, edhe janë njerëz, janë si karakter shumë agresiv futbollistë, domethënë meksikan. Mendoja që Polonia mund të bënte diçka më shumë, por nuk e arriti dot me. Ka presion mbi Lewandowski shkurtimisht. Besoj se po ka presion, patjetër që ka presion. Patjetër që ketë vlerë kjo penalti e humbur. Nuk e besoj që do të ketë vlerë, ata janë profesionistë, ai ndeshja tjetër do shikohet me Arabinë Saudite, kështu që mbetet për të parë, domethënë se si do ecuria e Polonisë, por un them që un mendoj që e kalon Polonia, e kalon Arabinë Saudite, edhe pse Arabia bëri ndeshje shumë mirë sot. Argentina është në pozita të vështira. Por mos harrojmë që, mos harrojmë që Lewandowski sot kishte Morenon. Kishte një mbrojtës shumë mirë, një mbrojtës. Ja doli. Hector Morenon që i shkaktoi edhe penaltin që kishte përpara dhe nuk e bllokoi domethënë. Dhe ecuria e lojës ishte në favor të Meksikës me 60% mbajtjes topit. 60 me 40, domethënë mbash topin 60%, domethënë që ke një ekip voluminoz, ke një ekip mirë.